بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالندريمي أبسلت تكون الله تبارك وتعالى فرشندتي الله جل وعلا ذا مشيراتي چون بمطمئنة بين أمرو Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe gjithë ata të cilët e ndjekin me të mirë deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me lejen Allahu xhallahu ala në leximin e librit dhe shpjegimin e librit të hoxhës Ali ibn Muhammad ibn Hazm i Spanjës, Allahu mëshiroft. Në librin e cilin e ka vendosur eksperiencën dhe krejtat hulumtimin e madh që e ka bë, ku thanë fillim të librit se e kam shkrujt gjithë përvojën time në këtë libër dhe e kam titulu Mudawatin Nufusi, shërimi i shpirtave. Edhe tha se lezetet më të mëdha të gjithë njerëzve janë katër lezete dhe ato janë të pashkëputur dhe të pa ndara, dhe ajo është e para mençuria, e dyta ilmi, e treta urtësia dhe e katërta adhurimi Allahu xhallahu ala. Dhe pa tjetëra i cili mbledh të trijat të para është me kalue të këfundi adhurimi Allahu Gjelle Wala. Pas taj thot hoxha, Allah e më shirof ati ku kemi mbet, fe tardu lhemmi medhebun qatit të fakatil umemu kulluha mudh khalak Allahu te ala l'alame ila enjetë nahe l'alamu l'ibtida. Thot, largimi brengës, largimi mërzijës, largimi piklimit, thot është medheb, është mendim për të cilën jam pajtuve gjithë umetet. Ne përmendëm se hoxha tha në fillim se kam kërku një çështje që ka krejt njerëzit e dëshirojnë. E kam kërku një çështje që ka bashkohen këtë rreth asaj që ati boshti, thot vesh nuk e kum gjejt vetëm sa ajo është largimi i brengës. Edhe tash hoxha fillon me sharu diçka pak ma detalisht për këtë çështje. Pra thot, është e hulumtum dhe u pajtum se me dhebi gjithve është i kitë dunjajës se largimi i brengës është që ka sinohë. Ska diku që ka e mohon këta. Vete ka ndush, a ki dëshirë më kanë i piklum? Jo, nuk ka dëshirë më kanë i piklum. Nuk ska njëri që ka dënë më kanë i piklum. Thot, prej se ka kriju Allahu Gjellewala këtë bot, e derit kaloje në botën tjetër, o ju akibuhu alimul hiseb, edhe të kaloje në alimul në botën e logaris. Pra në këtë dunja këtë dëshirojnë me largu brengën. Apo me një fjallë tjetër mujna me thane dëshirojnë lumëturien. Ala en la ja'te midu bisa'jihim shej ansiwa. Thot, janë kriju në qatë form, janë kriju në qatë form njerëzit apo loj njeriut që në këtë dunja nuk lëviz vetëm se me kërku lumëturien. Allahu Gjellewala, që ashtu i ka bo njerëzit, ashtu i ka kriju në atë form, dojnë me largu piklimin. Nuk e dojnë ata piklimin. Andaj Allahu Gjellewala e ka përmenë që në gjennet s'ka piklim. S'ka piklim as pak. Por prej dëshirave absolutit e njerëzë është mos mu pikluhe. Wa kullu gharadin gajrahu fe fin nasi men la jestahsinuhu. Tash hoxha fillon mi treguhe disa natira të njerëzve. Mirë po thot, në mesin e njerëzve kemi lloj-lloje të ndryshme. Ka që nuk e kuptojnë këtë sen, ka që nuk e kuptojnë këtë sen dhe lumëturien e kanë në diçka që është jo e kapshme, jo e logikshme. Thot, idh fin nesi men la din e lehu. Thot se ka të njerëzit që s'kan kur një farfeje, hitë s'ka fe. Nën, s'ka kur një farparimi që e regulon e sistemonat person. Nuk ka kur një farfeje. Felaja amelulit e akhira, as pak së punan për akhiret. Dëmonë, ka lojtë të njerëzve, ka lojtë të njerëzve, të cilët nuk punojnë për akhiret në mënirë absolute. Nga se, hoxha pse thot la dinele, nga se edhe fete tjera, si për shembull krishteri,
që për shembull jehudi, Allahu xhallavala ka treguar në Kur'an se ata shpresojnë ahiretin. Pjesërisht, pjesërisht. Andaj Allahu xhallavala ka treguar fjalën e tyre, kanë thënë: "Walan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara." S'ka me hinë xhennet pas atij që është jehudi apo kristian. Pra pas kanë dëshirë ata me hinë në xhennet. Pas kanë me i madje thonë që në xhennet s'ka me i kërkush përveç ati që ka është krishter apo jehud. Në në jehudet thonë për jehudet, krishterat për krishter. Allahu Gjellewala ka thonë tilke emanijuhum. Këto janë fantazit e tëre. Me gjithë se po dëshiroj kanë, Allahu ka thonë fantazijan. S'ka mundësi, s'ka mundësi. Përveç ati që ka është në rukët Allahu Gjellewala. E hoxha thotë, pra, në çdo fe shpresohet në ahiret, por ka njerëz që shpresojnë në ahiret. Hiç jetojnë vetëm për epshë kristal. Pastaj thot: "Wa fi an-nasi min ahli ash-sharri man la yuridu al-khayr." Thot, ka për njerëzve kanë asin atyre që se dojnë hajrin hiç, edhe e dojnë sherrin. E hoxha do më tregu se ata pikëllimin e hekin kur të bojnë sherr. Kur të bojnë sharë, ka për e njerëzve, kur të abojnë një sharë, kur të abojnë një të keqe, e largonë që këta që ka janë pajtu këtë njerëzit. Në këtë në pajtu e, se të gjithë e dojmë lumëturien. E tash, ka për e njerëzve që ka ku të bojnë e keqë knaqët. Shkrihet, krejtë, hajrin nuk e do. Kur qofë e madje hajrë të njerëzit, aj i shtohet piklimi. E kur të paksohet të njerëzit hajri, e kur të shtohet sherri, e kur të bojnë aj sharë, ki knaqët. Pra, mënirën e lumëturie se ka gjithë në bomjen e të keqës dhe shërrit. Dhe kjo, kiloj njerëzve egziston. Walel emna, walel hak. Dhe ka njerëzi shka se dojnë qëtësie. Ka njerëzi, thot hoxha, shka se dojnë qëtësie. E kanë merak probleme, vetëm. Ka njerëzi shka i dojnë probleme. Kur s'ka probleme, aja është i mundim ka. Ka njerëzi, kur nuk kanë probleme, kur s'ka diçka në dëni të rashe, aja ka probleme. Aj vetë i krijohet problem për mos problemi. Hoxha thot ka kësilloj natyre tek njerëzit. Dhe njohja e natyrave të njerëzve është prej qëllimeve të shëriatit. Njohja e natyrave të njerëzve, andaj hoxha ka shkruajtur këtë libër, me njohë se si mendojnë njerëzit. Pastaj mi krahasu e sendet e mira dhe të këqia dhe mi largu të këqijave edhe mi sinua dhe mu përqëndru tek të mirat. Walel hak. Dhe ka njerëzit se dojnë hakin iq, vërtetën. Ata i mundon haki, e vërteta i mundon dhe është breng për ata. Wa fin nasi men ju thirul khumula bi hawa hi wa iradeti hi ala buqdis sot. Dhe ka loj të njerëzve thot, ata qatë që janë dembela, qatë që janë dembela, nuk kanë kur në farambicje, qka që i japin për parësi dembelijës, para gjdo loj thame të kajrit. Nga se njona prej lojët të famave, fama, autoriteti nuk është gjithmon i keqë. Autoriteti është i mirë. Madhja Allahu Gjellewala ka përmen, leula defullahin nase ba'dahum li ba'din le fesetetil ardu. Allahu ka thamë, mësë mi pazonë, Allahu autoritet disa njerëzve mbi disa të tjerë i shkatru toka. Allahu e ka përmen se autoritet ka qka është i hajrit. Njerëzit mësë me pos njerëz, domaqini autoritet në shtëpi shkatruat shtëpia. Mësë me pos autoritet hiqë. Mu kanë kautizëm. Andaj, pse njerëzit nuk kanë dëshirë me jetu në gjungëm, se s'ka ati autoritet kërkush. Kusht muje ha tjetëri. Autoritetit në njëherë është i mirë. Apo, mu njohë për të mirë, mu njohë për të mirë është e mirë. Hoxha thot, ka njerëzit, qatë që janë dembela, qatë që janë njerëzit të ullët, i që s'kanë dëshirë, asë mu njohë për të mirë. Janë dembela, asë prejtojnë me bo, asë një loj të mire. Kanë merak vetëm me nejtë. Wa fin nasi men la yuridu l'mala wa yu'thiru ademahu ala wujudi. Dhe ka njerëz të cilat nuk e dojnë pasurien. Dhe ka njerëz të cilat nuk e dojnë pasurien dhe japin për parësi. Mos pasjes, para pasjes. Mos me pas të ata është me emir se sa me pas. Ke këthiri min el enbija i aleyhimus salam. Sigur qumica e pengamerve, aleyhimus salam. Me men të lehu min e zuhadi dhe ata që kanë pasur rrugën e tyre prej asketave dhe zahidave. Mirë po, këtu vlen me cek se largimi prej pasurijës nga ana e pejgamberëve nuk është gjithmonë rregull e përgjithshme.
Pra, pejgamber, edhe pse i japin përparësi mos angazhimin të pasuri, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka kërkuar nga Allahu te bareke ve teala pasurinë. Allah i ka thonë es'aluka al-ghina. Allahu xhallahu ali ka thonë o Zot kërkoj pasuri. Mirë po komentatorët e hadithit kanë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka kërkuar bollokin. Nuk e ka kërkuar mi dhon Allahu xhallahu ala pasuri të madhe, me pasaj pare. Mirë po ka kërkuar pavarësia. Dhe ka dallim njeriu me kërku pavarësia, la mos me qenë i varur prej tjerëve dhe me dash parë shumë. Sikur Ameshin, kur e kanë pa disa njerëz, Amesh ka qenë bitabimve të mdoj, dhe a ka njeri cili ka folë për zuhët, dhe nuk e ka dash dunjajnë. Dhe kur e kanë pa njerë të bo trekti, të bo trekti, edhe njën e ka vërej. Ka thonë, hoxha, ka thonë, a është ajo qka te e sinon zuhdi, asketizmi, e qka lip tash me votë rëkti, do më thonë t'i përdojshë dinarin edhe dirhemin. Ka thonë, po e du dinarin edhe dirhemin, kur është puna mu pavarësu për qiftit tanë. Kur është puna mu pavarësu për qiftit tanë, unë e du dinarin. Se me pasu në nevoj marrë me kliptije? Kështu që, do njëherë pasuria është të dobishme, si do mos kur je i pavarur për njerëzve të këqi. Nëse, nga se njerëzit e këqi, kur t'japin pasuria ta t'kushzojnë. Kushzojnë me folë batilin, ose me folë për përpushmëri me epqet e tyre. E në këtë rast, pasuria është e duhur. Këtë rast, pasuria është e duhur, si kur Abdullah ibn Mubareki ka thonë talebët, unë e i moj. Kush e sinon, kërkimi e diturijës, legjenet e une, unë i apare. Se ka qenë milioner, ka pas pare shumë. Ka pas pare shumë, ka thonë, kush do me kërku talebul el, kush do me kërku dituri, une ja eki shërbimit. Pra, pasuria është e duhur, mirë po jonë vetë vetiju, po mu pavarësu për e njerëzve, po mu pavarësu për e njerëzve. U el fele e si feti, dhe ka për e filozofave shka se dojnë pasuria. Apo, sigur Aristoteli, Platoni, e kështu me radhë prej filozofave shka në konë me hershëm, nuk e kanë dash pasuria, mirë po. Ajo që e kanë ditë mësme dash pasurien për nga mejrën dhe filozofin normal janë sigur nata me ditër, sigur qëllë me tokën. Ki e ka urejt filozofi pasurien, por ato sufizmët e veta, kur ka mendu se pasuria është prej sendeve, qka e ndalon prej kërkimit filozofie, se ku da di qka prej ato mënirët preceptimit të sendeve që kanë pas ata, dërsa për nga mejrën nuk është i tilë. Edha e qka e pason për nga mejrën nuk është i tilë. Nuk është i tillë kanë dallim të madh. Edhe pse bashkohen diçka, bashkohen diçka. Wa minan nasi man yubghidu al-ladhati bi-tab'ihi wa yastanqisu talibaha. Ka vëre njerëz që thotë, çka natyrshmërinë kanë, çka s'janë fetare, ka po qëllim hoxha, filozofa. Çka nuk janë fetare, nuk e njohin Allahun, nuk e njohin ahiretin, mirë po i urrejnë punë e flliçta. Ka njerëz çka i urrejnë punë e flliçta. Në më në natyrën e ka që ka nuk i do punë të flishtë. Ma dje, kur ta shofe dë një dënjani që lëngarejnë mas lezejteve dënjajës, esha, jesë të nkisu, esha si tullt. Edhe kjo nuk e ban njerijun me qenë shpërtimtar në ahiret. Nëse dikush ka natyrën, i ka disa cilësit mira, virtitet të mira. Kjo nuk e ban njerijun me qenë i shpëtum në ahiret. Sikur që ka thonë për nga Meri sallallahu alaihi wasallam për Utbetu ibn Rabia, njëni prej mushrikve të Mekës, ka thonë Utbetu ibn Rabia është njëri meqëm. A njëri meqëm? Pse njëri meqëm? Ju ka thonë mushrikve, që ju ka thonë? Ju ka thonë lene mëse luftoni për nga Meri sallallahu alaihi wasallam. Pse? Ju ka të regu e dy mënira. E tu dhjetë e ngon të meqme. Ka thonë nësa për nga merë, ka me na fitu pa tjetër. Pra, për nga merë nësa është për një me, ka me na fitu pa tjetër. E nëse nuk ka për nga merë, atëherë ka me dështue. Pra të dy opcionet janë cakta, apo? Nëse nuk ka për nga merë, ka me dështu, pa tjetër. E nëse ka për nga merë, nuk shti, s'kena mund shti me ta. S'kena mund shti mu me luftue. Pasaj dhe doja. Ua minën nësi me një thiru l'gjehle alë l'ilm. Dhe ka për njerëzve shka japin për parësi gjehlit para ilmit. I japin për parësi ignorancës para diturijës. Ke ektari me në tëra minë l'ame. Sigur shumica e masës së thjeshtë. Pra, shumica e masës së thjeshtë, ata, elhamdulillah, nuk qëtihën me tije nil. Andaj, ilmi të Allahu është grada me lartë, sinimi me lartë që ka njerëzit dhëtë me kërku, nërsa njerëzit në ketë kategori nuk qëtihën me tije. Ta kanë lënë fushën e gjonë, sa të dush lipë,
kur kush nuk ven me thonë edhe unë të cina me ti, jo. A shikone Allahu Gjellewala që i ka bo qështet e mdoja, ndërsa fusha është e hapt. Nëse donë mushti, në qështet e dunjajës, kanë me dalë bishat pa numër. Kanë me dalë bishat pa numër, slanë me jamur dunjajën, edhe pësa është e ullët ajo. Kanë me dalë njerëzit, kanë mushti e gërsisht me tije, edhe pësa është e ullët. Andaj Allahu shiko sa i kanë nëshmu sendet. Sendet e dunjajës, njerëzit copa bëhen, a janë tullëta. Sendet e larta, Allahu i kalon të leta. Andaj kush e kërkon diturien, e kur kush nuk shtinjet me ta. Nuk vend mi thonë, ej, pse hineve me këtë fush? Jo, bile, thonë rahat, rrëqë aty. Qka të dush ban? Madje, kanë dëshirë njerëzit milar rahat qështet e dunjajës, mirën me qka dush tjetër. Andaj ka thonë, Ar-Raghib al-Isfahani, njani prej dietarëve të mëroj, radina bi qismati al-jabbar lana, thot jena të knaqt me ndarjen e Allahut që ne ka bën neve, yakunu lana al-ilmu walil-juhali al-malu. Thot na jena të knaqt me që Allahu neve na ka bën me kërku diturin e jahilat në të mirën me pasurin. Pra ne jena të knaqt se jahili kujton se ti i ushtinje me ta dhunjën e tina. Andaj Allahu xhallahu ala prej urtësisë të tina e ka bose ilmin. Edhe pse është ma e larta, kërkus janë pakt. Kërkus janë pakt. Kurani është ilmi ma i lartë, kërkus janë ma të pakt. Dunjaja është ma e ullëta, dërsa kërkus janë të shumë. Isha se copa janë të bo për dunjaja. Copa janë të bo për dunjaja, dërsa të Allahu Gjellewala është shumë e pakt. Andaj thot, dhe shumica japin për parti gjehlit, para ilmi. Ve hadhihi hi e agradun nasin leti la garada lehum si waha, dhe thot, këto që ka i përmendëm, prej pasurijës dhe ushqimeve dhe hajeve dhe mardhonjeve dhe pozitës dhe autoritetit, famës e kështu me radhë, thot këto janë qëllimet e njerëzve në dunjo, shkon tjera, qëto janë krejt, qëto janë krejt, mirë për mvarët prej situatës në situatë. Velejse fil alemi mudh kana ila enjetenaha ahadun jestehsinul hem, prape për sërit hoqa, shko në dunjo, nuk mund është me gjithë në dunja, dikush ta shofe të bukur dhe ta kërkoje piklimin dhe brengën. Nuk ka mundësi me gjithë në dunja, dikush me kërkuje brengën. Vela ju rridu të tërdehu anë nefsihi. Dhe s'ka dikush ka nuk donë me alarguti piklimin dhe brengën. Felemma së të karra fi nefsi ha dhe l'ilmu rrafia. Thot kur u vendos në vetë vetën time, ki ilmi lartë. Po ka ilmë të lartë dhe ilmë të ullët, dërsa njëriju dhëtë me kërkue ilmin matla. U në keshë feliha dhe sirru l'ajib, dhe e zbulova këtë qudi të madhe, këtë sekret të madhe. Pra kjo është qështja njërzve dhe djetarëve, sa ata mundohën vazhdimish me zbulu diçka prej ilmin. Dhe Hoxha Ibn Hazme ka zbulu qëta. Sekret njërzit janë pajtue se lumë të rria është kërkesa e jonë. U e nërë Allahu Teala li fikri, dhe Allahu ma ka ndryquë mendjen time me këtë zbulim. Wa hadha al-kanza al-azim, dhe këtë thesar të madh. Pra çën ka thesar i madh me zbulue ilme, ilme të dobishme, çka ju bën njerëzve dobi. A nuk është e dobishme na me ditë sekret njerëzit janë të kërkuar lumturinë, mirë po rrugët i kanë të ndryshme? Kjo është një send shumë i madh. Një send shumë i madh. Hoxha thotë është shumë e madhe për mua. Bahathu an sabilin musilatin ala alhaqiqati ila tardil ham. Fot tash mas e zbulova këta, jam të kërku diçka tjetër. Cila është rruga e vërtet për largimin e brengës dhe realizimin e lumturisë? Pra pas ka dy rrugë. Rrugë e cila është e improvizuar, nuk është realitet. Është gënjeshtore. Njëri mendon se është e të gjetë lumturia, ndërsa në fund khasirat dunja wal akhira, e ka hum dunjaja dhe akhiretin, wal musulati ila l'haqiqa, dhe ka musile dhe ka e cila të arrin realisht, realisht për largimin e mbrengës, wa huel matlubun nefis, thot dhe kjo është kërkesa ma e lartë, thot nga se loji i njerëzimit el gjahilu minhum wal alim, gjahili dhe djetari, wa salih wa talih, dhe i miri dhe i keqi, ale sa'i lehu, thot janë të ngarejt me e gjithë këta, janë të vrapu për me e gjithë këta. Felem e gjithëha illet të wëgjuhë ila Allah,
Thot kjo është tash hulumtimi i ditë që e kumbo, pasi e zbulova se lumturia është kërkesa të gjithve, ndërsa realizimi i kësaj realisht bëhet duke u drejtuar rrugës të Allahut te bareke ve teala. Pse? Allahu te bareke ve teala Ademin alayhis salam kur e ka futur në xhenet, çka i ka thënë? Inna laka fiha alla tajua. Kërkesën e parë që i ka thonë dhe dëshirën e parë Ademit ka thonë kërë ka futë në gjenet, ti o Adem ka thonë takon ti në gjenet e latë e gjua. Ski me posë uri kur, ski me posë uri, ski me posë etje, kimi posë këtë lezetet këtu në gjenet. O e latë ra, dhe ski me posë nevoj për petka se na ti sigurojnë. Kretë lojët e veshjeve dhe zbukurimeve na ti sigurojnë. Allahu gjellëvala, ja, ja. Kjo, a nuk janë qëto kërkeset e njerëzve, me hek urijën, etjen, e ato nevojët e shpirtit të cilat janë emocionale, dhe petkat njerëzit vrapojnë për me mbletëshat mira dhe mu zbukurue me roba. Allahu ka thënë, leke, në gjennet i kjo Adem qëto, e la të gjua, u ala të ra, petkat dhe sendet që ka i kiti shpirt, që ka i dëshiran, na ti sigurojnë. U ala leke, dhe pasaj ka thënë, dhe ti e takon, që mës me pasë, pipijeve qka dëshiron, mu lodhë heç, na të japna, u e la të dha, dhe na të sigurojna shtëpijat. Këto janë kërkesat e njëzve krejt. Katër, Allahu ka thonë gjenetik i krejt. Andaj, ahireti është le hajawan, jetë e vërtet. Leukenu ja alemon, si kur njërzit të kuptojnë. Andaj, thot Ibni Hazmi, këto janë dy sekretet që a i këmë zbulue, lumëturia e vërtet është në ahiret, e të wëgjuhe ilë Allah bil ameli lil akhira me punuhe për akhirat. Kjo është kërkesa ma e madhe dhe lumë për ata që e ka kuptu këta dhe mundohet me realizu. Allahu gjellu ala kretë sejnit ja ka siguru e bidhit e Ademit në gjennet, ndërsa këtu kur gjast ka siguru. Andaj qudi është me njerëzit ndu një për shembu, ata friksohën prej të sigurumës dhe sigurohën prej të friksumës. Ata kretë janë të kërsnu me në gjehenem, dërsa kretë rinë rahat. Dërsa kretë ju siguru risku dhe kretë tutër. Allahu Gjellawala ka thonë, wa ma min dabbetin fil ardi, illa alallahi riskuha. Ka thonë Allahu Gjellawala, dhe s'ka krijes në tokë, illa alallah, vetë se Allahu ti takon me furnizu ata. E njerëzit thonë, ja, nuk i dijet. Nuk i dijet, a e ki sigur të riskun. Allahu thotë, alallah, Allahu e ka mërë përsi për, me asiguru riskun. A ka thonë fëtëkun nara leti u ejdet lill kafirin. A tut një zjarën qka është pregadit për kufart, runu se muni me hijata. U e bedalehum min Allahi ma lem jekunu jahtesibun. Andhe Allahu Gjellewala ka thonë dhe në akhiret ju dalin gjonat kontrat që si kam mendu që ashtu. Në një api tefsirave ka ardhë dhe del njeriu, dhe del njeriu në akhiret jo besimtar dhe kam mendu vetëm besimtar, se është siguru në dunja, rahat. Andaj prej qudirave të njeriu të është se sigurohet prej asaj qka meriton mu friksu dhe friksohet prej asaj qka është e sigurume. Pasaj ka thanë hoqë Allah e më shiroft. Fe inne me talep el mele të labu hulijet rudu bihi an enfuzihim hemmel fak. Pse e kërkoj njerëzit pasurien? Për me largu për vetë vetës, brengën e fukrallëkut. Nëse i pit njerëzit pse i të punuën? Pse kërkon pasurien? Me largu për vetë vetës brengën e fukarallokët. Friga për fukarallokët i banë ata me dalë me kërku e pasurien. Kjo është një për i kërkesave të njerëzve. Wa inne me talebe sita, me në talebe huljet rude bihi anë nefsi hemme listi la'i alejha. Thot, ato që kërkojnë postin dhe famën, pse kërkojnë? Nga se në vetë vetë i kanë mosdurim që dikush qëtë mbi ata. Nëse e shikon ata që ka e lip postin. Pse i të lip? Se s'ka mundësi me dëru dikush më kam përmi ata. Për ka dëshirë, kitë jam mbi ta. Andaj e kërkojnë njerëzit famën dhe kërkojnë autoritetin. Dhe njerëzit, shumica për njerëzve, nuk dorojnë dikush më kam përmi. Dërsa besimtari është rahat për këtire sendeve. Ati nuk i intereson a është dikush përmi, a ki nërfuni. Pse? Sa e ka vesh një sen? E të wëgjuhe ilë Allah. Êshtë drejtu drejt Allah. Aj, qëfar kërkese ka? Ibtiga e wëgjhilla. E kërkon kënaqësinë e Allahu xhallahu ala. Andaj kërkoj këto brengat çka i kanë njerëzit në dunjë, ai nuk i ka. Ai nuk i ka dhe është rahat prej këtyre. Është rahat prej këtyre. Wa inna mat talaba al-ladhati man talabaha li yatrud biha an nafsihi hamma fawtaha.
ai shka i kërkon lezetet e dunjajës. Pse i kërkon vazhdimisht? Se e ka kërku një herë, e ka shiju një herë, tash friksohet dhe tutët vazhdimisht më stahupe. Vazhdimisht kërkon tash i joj qatë lezet për zditi. Ua inna me talebe l'ilme, me në talebe hadijetur dhe bihja nëfsi i hemmel gjehli. Thot dhe ajtë që e kërkon diturien, e kërkon për me largue atë brengën e gjehlit. Dhe ndërsa kjo është sen i kërkuar. Thash, hoxha i përmen kërkesat e njerëzve dhe disa prej tyre janë përbash këta mes besimtarit dhe jo besimtarit. Për shembull, kërkimi pasurijës në sendet e duhura është i kërkuar dhe i duhur, sidomos pavarësia prej ignorantave, sidomos pavarësia prej atyre që kërkojnë me shtyp, sidomos pavarësia prej ati çka s'don me thonë ti fjallën e hakit e ajt tjep për me të heshtë gjuhën tane, atëherë është e duhur me pas të pasuri dhe është e duhur me punue dhe me pas pare. Dhe këtu nuk banë me thonë jo une nuk e kërkoj pasuri, jo kërkoje që t'jesh i pavarur në thamjen e hakit edhe në kërkimin e lezeteve. Këtu ka përmen hoxha kërkimin e lezeteve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ja ma'shara wash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. O jutri, kush ka mundsi për juve më martulet martohu. Ajo është lezet apo? Wa inna fi bud'i ahadikum ajrun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dhe në marrëdhënie me ju e juve me gratë juve ka është problem. Sahabët janë çudit, ka thonë ja rasulullah, njëri prej neve e shijon lezetin e pas ka është problem. Ka thonë, e faraejtum in wadaha fil haram. Ka thonë, shka thonë nëse qëta e vendosë në haram? E ka në lehu izrun, a kish pas gjuna? Po, kish pas. E ka thonë, kër të vendosë në halal, ka është problem. Pra, sendet dalojnë prej sendeve, prej situatave. Martesa dhe jo martesa, ato një funksion e lujnë, apo? Një funksion e lujnë. Mirë po, të Allahu dalojnë, të Allahu dalojnë. Ki personi edhe knaqet nisoj kësi këtë tjetëri, mirë po edhe knaqet në dunja dhe në ahiret ka është problem të Allahu Gjellu Ala. Ka është problem. Pse? Se kje ka kërku këta me rujtë vetë vetën për i të qijave. Pra me rujtë vetë vetën për i haramit. Qishtë tash e kërkon pasurien për më kon i pavarur prej gjahilave. Dhe e kërkon martesën për më kon i mbrojtur prej zinajës dhe amoralitetit. Dhe e kërkon kështu me ra disa presendeve të dunjajës për më kon i pavarur prej presendeve të ujura. Dhe djetari e kërkon ilmin për me largu brengën e gjehlit. Dhe kjo është prej kërkesave të larta. A dhe ka zbit sendi i par, ikra bismi rabbi kelledhi khalak. Ledzo me emë në zotit tani cili ka kryuar. A dhe presendeve ma madhështore është ledzimi. Presendeve ma madhështore të cilat arihet ilmi është ledzimi. A dhe Allahu Gjellewala ka zbit fjallën e par, ikra bismi rabbi kelledhi khalak. Edhe pse prej qëllimeve të Kur'anit është realizimi tauhidit. Po pse ka thënë Iqra? Se me jehel sadrohet Allahu xhallahu ala. Me jehel sadrohet Allahu xhallahu ala. Nuk ka mundësi ti me jehel me adhuru Allahun te bareke ve teala. Andaj Omar ibn al-Khattab ka thënë: "Men lam yakun faqihan waqa'a fi riba." Kush nuk ka faqih, kush nuk e njeh halalin dhe haramin, waqa'a fi riba. Kameran kamot. Sha'a man aba. A dashti as dashti kamera. Pse? Djetarë kërë kam komentu kanë thonë, aj, nëse nuk ka fakir, nëse nuk e një halalën dhe haramin, i lecohet që është, thotë, adhe se s'ka lidhje. Pra, e mu në epshi, edhe bje në haram, në kamat. E kanë thonë, e qish ka mundësi me ranë kamat, o me edhe, shka ka posë përshëllim nëse zdoj me ranë. Ka thonë se ka fotografi, lojet e kamatës, aj si di edhe bje, aj zdo po bje, se si di. A dhe ka thonë, kurse është fakir, bjen kamat e diti as e diti. Pra, duhet me mësu pa tjetër. Pa tjetër, duhet me mësu. Andaj Allahu Gjellu Ala e ka bo ilmin presendeve të larta. Wa inna me heshe ila esima il akhbari, dhe ka prej njerëzve të cilat e largojnë të piklimin me ndëgjimin e lajmeve. Ka njerëzi qka e kanë kure ishtjen e madhe për ndëgjimin e lajmeve. Pra, ka njerëz qka smuhën mës me dit lajme. Smuhën. Vdes krej. Hoxha thot ka për njerëzve shka e largojnë brengën këtë mënir. Vazhdimisht ka dëshirë me dit lojmet e njerëzve. Andaj ka për njerëzve, a kjo është ves i poshtër. Ves i poshtër, shumicën e rasteve pos një rast. Nëse lexohen ngjarjet e historisë së kaluar për me mor ibret, për me mor mësim. Andaj Allahu Gjellu Ala ka thonë, faqsusil qasasa leallahum jetë dhe këru. Ti tregoja ngjarjet, mirë për e ka kushzu Allahu.
me morë mësim, e jo veç për badjava me lexue si roman. Andaj hoxha thot, ka për njerëzve që knaqen dhe e largojnë piklimin me dëgjimin e lajmeve. Knaqen të ngu lajme. Madje piklohen kur nuk dëgjojnë lajme dhe ishe se ata e kanë kurishën e madhe. Ata dojnë me ditë për çdo familje se çka që zhvillohet atë sistemi familial. Dhe kjo është prej poshtërsive. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Prej islamit të mirë të dikujna është me lanë ata çka s'ka të bëjë me ta. Andaj ka pas njerëz edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka pas njerëz të rënd. Ka pas njerëz të trash ka mendje. Andaj Aisha radhiyallahu anha kur e ka komentu një prej ajeteve, në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë marrë njerëzit kanë marrë ushqim. Kanë marrë njerëzit kanë marrë ushqim. Dhe ka pas njerëzit kanë nejt me orat. Dhe kjo e komendu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po pejgamberi sa ka qenë shumë i turpshëm. Dhe shumë ka qenë modest. Suni ka thonë dikujt largoj, se i të mundue. Shko se i të mundue. Po para mendoje ti me ndenja një 20 veta të shtëpia jote. Mos më të largue. Kan më të mundue ti sunkim me nejt rahat shtëpinë tënde. Kan nejt njerëz. Kan nejt njerëz beduin sidomos. Kan nejt atë. E kanë marrë nevojën e vetë dhe kanë nejtë atë. Allahu Gjellë Vala ka thënë, fe idha ta imë të më fënë të shiru, kur ta mirë në ushimin largonë, fe inë dhalike ju edhin nëbi, kjo e mundon për nga meri sallallahu alaihi sallam. Aisha ka thënë, kjo ka zvitë për njës të ranë. Ranë janë konë, se kanë marrë veshë. A ti du shmi thonë sëherë, largoju, hetë, e kështu me ranë, njërzit ranë. Andaj, besimtari duhet më largu për e këtën e sendeve. Edhe duhet me zhvillue ndërgjegjen qërtuse. Vetë kritikë mu kanë. Edhe me pas ndërgjegjen alarmuse. Me dhonë dhe njerë vetë mi dhonë logika ti alarm. Mos prit me të kalzu dikush. Mos prit me të kalzu e dikush. Pasaj do të hoxha, vë muhadet e të nësi me njëtu dhu budhelik. Dhe ka njerëzi shka e largojnë brengën dhe piklimi me muhabet. Ka me rak me bo muhabet. Veç me hoxha konkretisht thot, ka me rak veç mi fol njerëzve. Ka dëshime të kalzu muhabeta. Edhe kjo është e njohur të njerëzit, se ka njeri, andaj qajtarit për shka janë bo, për këtë qëllim, se njerëzit e largojnë brengët të bo muhabet, kalzona i lajme, vazhdimisht. Me bo me i ndërprej muhabeti, ku ndërprej muhabeti e shes se zimtohet, i piklohet krejt komplet. Pse? Se aje largon brengën dhe arrin lumëturien me muhabet. Me muhabet. Dhe kjo është presendeve jo të duhura. Vë me ghiwi ahvalil alemi anhu, dhe thot piklohet kur të mungojnë informatat se çka të ndodh në mesin e njerëzve. E mundon këta. Kur s'ka informata çka të ndodh në mesin e njerëzve, ki fillon edhe piklohet. Kjo nuk është e duhur dhe nuk është synim i besimtarit. Wa inna ma akala min akala wa shariba man shariba wa nakaha man nakaha. Thot ai çka ha, dhe ai çka pi, dhe ai çka ban marrdhënie, dhe ai çka veshët, dhe ai çka lun, dhe ai çka ndërton shtëpia. Dhe ai shka kaleron me kuaj. Dhe ai shka hec, del mushetit. E kështu me radh, thot kret këto i bojnë për me largue brengën. Ket këto i bojnë me largue brengën. Pastaj thot: "Wa fi kulli ma dhakarna liman tadabbarahu humumun hadithatun la budda minha." Mirë po thot ket këto çka i kërkojnë, këto nuk e dinë se një tjetër informant. Thot vazhdimisht tu i kërku këto sende për me largue brengën. Dhe piklimin dhe me arrit lumëturien Allahu se e rriqon defekte në këto sende. Pa tjetër Allahu ja u njëlos muhadethetun labut deminha. Pa tjetër kam jo ardhë diçka qka jo prish. Pa tjetër kam jo ardhë diçka qka jo prish. Qa kemi përmejnë raste që kam prish njerëzve brenga. Andaj ka tha njani prej poetave, ako një poete ka pos dëshir. Edhe kjo zakonisht është e njerëzit. Ka njerëzit që i thojnë të na shpirti huj. Shpirti i huj. Ai knoqët kur ju ban njerëzve mirë. Knoqët kur ju ban njerëzve mirë. Dhe kjo është sendi duhur. Mirë, po kjo du të me pas kufi. Kjo du të më konë e sistemizume me shëriat Allahu Gjellewala. Nga se njerëzit nuk ta din. Njerëzit janë të cilat je gjhelun. Ata janë shumë shpejt që ka ta haroj. Andaj njoni prej poetave e Zubejriju e ka pas me rak mi vizitu njerëzit dhe mi u bo kajrë. Edhe ka shpu shpesh nga për vizita vëznive. Mirë po, kur asmuën i ditë për i ditëve, se kanë vizitu ketë kishka i ka vizituë. Po disa për i tëre. Edhe kjo e ka munduë. Andaj e ka thurë një poezi, ka thonë, Mali i meritu, fele, ja udni, a idun minkum. Dhe të shka puna kur asmuëta,
ju së më vizitoni mua. E ka mundu tash kjo. Unë kejtë shkoj, të kejtë shkoj atash tash zvin. U jam rridu kelbu kun fe audu. E juve qeni më ju së mua, unë ju vi ju vizitoni. Pra, ka për njerëzve, qka ti ndodhe, një keqe e vogër, ki vini herdhen të vizit. Mirë po, njerëz nuk janë që ta kthejnë. Andaj du është më të konë i inteligent. Du është më konë i menqor. Me i përkufizu sendet, me përkufizimet e Allahu Gjellu Ala. Mëse shkatrove të vetën për tjetër kanë. Sa njeriu ka punu e me vite dhe në funde ka të rëshiku tjetëri. Ka punu, kam ledh pasuri dhe në funde ka të rëshiku tjetëri. E kument mundi tina, ka shkue. Khasira dunja vel akhira. Edhe dunjajnë e ka hub, po edhe akhiretin. Edhe akhiretin e ka hub. Andaj do të hoxha, edhe duke i kërku këta njerëzi këta largimet e brengave, Allahu ju qënë defekte. Allahu ju qënë defekte në mesin e këtyre sendeve. Min awari da ta aridu fi khilaliha. Në mesin dhe duke i kërku këta të dëshirë, Allahu ju qënë defekte. Andaj do gjoha një Arab, i cili ishte në një shtetë të Arabve, një pi 3-4 pasunikëve më të mdoj. 3-4 pasunikëve më të mdoj. Dhe të regoj ke se atë shumë kam pare, shka mo nuk mendoj që i egziston parja, po qka kam dëshirve që e blej. Po problemi a se më kanë ra qatë smuje, shka nuk mu i mi shvizue se ndë qka i du. Po mi ka përkuvizu mjeku disa hajet të caktume. Nga se e kam sheqerin dhe shtipjen e lartë, të cilat më privojnë për shumë ushqimeve të lezeshme, si do mos për e mbëlsirave. A thot, une kam aqë pare në bankë, sa nuk më intereson më shifra. Nuk më intereson më shifra se kam sa dush. Po problemi asë nuk ki kam shqifë sa të mi përdojnë. Andaj Allahu ju qënë defekte. Allahu ju qënë defekte. Andaj nuk është problemi ti me arrit, ti arrin, pa Allahu të privon, ka se she. Ta privon, ta merë shqisim. Edhe, hajtë shvizoje, s'ka mundësi. Andaj, njeri ju i menqëm nëllët. Vë te adhuri ma je te adhuru minhe, dhe Allahu gjëllëvalen dhe njëherë, pak para se më të plëcu dëshira, ta merë. Thot hoxha, ka për njëzve, shka Allahu pak para se më plëcu dëshira, ja merë Allahu gjëllëvalen. Apo, vdes njeri ju edhe, shkon, pak para se më plëcu dëshira. Vë dhe hebu ma u gjitë minha, vë le adzu ambi ba'du lë afati lë kaina, ose mi disa se mundi, shka e shonë Allahu gjëllëvalen njeri ju, dhe seleme me shijue dëshiren. Andaj ku ti krasosh krejt qëto sende dhe e krason veprën për hirtë Allahu Gjellewala, del veprë Allahu të kristale. A thu val, nëse qo është dhe falë namaz për hirtë Allahu Gjellewala, atë gjelozon dikusha, atë gjelozon dikusha. Nëse vend falë është në gjami, e ka me arë dikush mushtime tia, pse u jetu falë, jo valoj kanë me të lanë rahat. Nërsa veprë dhe shpërblimi jetë ka me met, edhe në dunjo nuk shtijet kërkush me tia, edhe lumë të rije në arin, ala bi dhikrillahi të të më inë në kulub, a nuk është që me përmendjen Allahu që të sonë zemrat, edhe arrin lumëturien, vë kurra të ajni, ka thonë bëjnë Ameri sallallahu alai sallam, e salatu, namazi është knatësia syri tem, edhe në ahiret e kijet rezervume dhe sënë të aprej kërkush përblimin. Dërsa, hoxha ka bëjnë përmend, se krejt të sendet, ka mundësi me të i mordë dikush, ose Allahu gjellewal nuk le muknash mënir absolute. Wa idan nataj gjusu in të ndëgju bil husuli ala ma hasala alejha min kulli dhalik. Apo thot, nëse qepe supozoj nëse i ki arrit krejt, thot ka rezultate të këshia, për shemë hasedi. Ti ki pare, po dikush ka hased, dhe vazhdimisht të rimprit. Të rimprit, apo, dhe këshirë me të amor, e kështu me rad. Dhe këto janë për esendeve të këshia që ka i ka dënjoja. Këtë janë pesendeve të këqia që i ka dënjohë, ndërsa Allahu Gjellewala në gjenati ka sigurue të plota, duke mos i mangësu as pak. Vë ta'nu hasidin, apo nëse ki famë, hasedgjia të folë dhe të pështërson, dhe folë keqë për tije. Kjo pa tjetër ka me të mundue, Andoj ti ishe ato shka shtijin me posta. Për shembu, njoni del dhe eshon tjetëri, ki pa tjetër del mbrohët. Mirë mbrojtja nuk të regon se e ka mundu e sharja atina. Kur dale më mbrojt, a nuk është argument se e ka mundu ofendimi tjetër ta? Po, është argument. Andaj isha këta krijetarë gjithmonë mbrohën një një tjetërin. Pse? Se e mundojnë shamja një tjetërin. A u i khtilesi raghibin. Apo prej hajdutit si e rahat. Apo? Sa rast e njëri mbledh parë dhe hajduti ja merë për njëherë. E ki mbledh me vite, dhe ajta merë për një qast. E kim ledh me vite, dhe ajta merë
për një qas, au i këtina i aduin, apo armiku të pushton. Edhe s'ka ma keqke. Edhe kjo s'ka ma keqke. Andaj, në dunja nuk ban mushtije, ma adhemmi wal ithmi vë gajri dhalik. Edhe pse ka mundësi në qato sejnë dhe që ka i kërkue, ki edhe gjuna. Ki edhe gjuna. Por shemë dhe kërkon pasurien në haram. Edhe ven hajduti ta merë. Edhe ta Allahu ki gjuna, edhe dunja e ne hu. Ti lodhësh, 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 punon me drog, ato të fusin burg, edhe ti qka? Ti edhe ta Allahu gjellu ala ki e gjuna, po edhe dunja s'ki kur gjo. Edhe kjo a khasirat dunja vë l'akhira. Andaj këtë në këtë bëj khasreteve dhe dështimeve në dunja dhe l'akhirat. Pasaj dhe të hoxha, wa vejettu l'amel l'akhirati salime mi kulli ajb. E thot tash e përfundum se vepra për hirtë Allahu gjellu ala për akhirat është e shëndosh, kristale nga gjdo e met. Për hirtë Allahu nëse punon, i e këtë rahat. Nuk të pengon kur gjo. Min kulli kedrin, nga gjdo mundim, musilën ila tërdil hemmi ale l'hakika dhe të largon realisht brengën. Ska ma mirë se me punu për hirtë Allahut të barëke wa ta'ala. Ska ma mirë se sa me punu e për hirtë Allahut të barëke wa ta'ala. Argument se vepra për hirtë Allahut gjellë wa ala është kristale dhe ska mundime po vetëm gëzim, thot, in junel, bi me kruhin fitil kës sebil, thot, nëse godit është me dhe një të keqe. Pa tjetër ki mu godit me të keqe. Ma tjetër kemi godit me të keqe dhe nëse punon për rritë Allahu të barë kjo të ala. Lëmje hëtem bel një sërë. Thot nuk mërzitët, po knaqën. Pse? Allahu të barë kjo të ala ka të reguë se nëse punon për rritë Allahu gjellu ala, kime mundue. Ka me të mundue dikush. Pa tjetër ka me të mundue. Allahu gjellu ala ka thonë, elif lam mim. A me ndoj njerëzit që kena milan rahat, me thonë kena besue. Ve hum la juftenon, e pastaj mos vendosen në sprovë dhe fitne. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, kreç që kanë thonë kena besu i kena fut në sprovë. Wa la ya'lamanna Allah, Allahu ka miqit në shesh alladhina sadaku, ata që kanë thonë sinqerisht. Wa la ya'lamanna Allahu al-kadhibin, dhe Allahu ka miqit në shesh rrencat. Pra edhe nëse thu kam besu, Allahu ka më sprovue. Mirë, po ku është sekreti se vepra për hir të Allahut të gëzon dhe nuk të brengos? Se ti fillimisht ka kallzu Allah, ta ka prun këtë informat dhe të ka përgzue me gjennet. Nëse punon për hirtë Allahut, i kije tre shpërblime. Një, ta largon piklimin. Dë, nëse të qanë dikush, pa tjetër ka me të qanë dhe ka me sprovu e dikush, mirë po informatës që ta ka kallzu Allahu, që të sot. Apo besimtari, edhe kur ka mundime dhe fitnë është rahatës, alhamdulillah, më ka sprovu Allahu. Allahu më ka sprovu. Andaj për nga mejdi sallallahu alaihi sallam ka thonë, ajeben li emri l'mu'mini, qudi është me qështin e besimtarit. In esabehu khajrun, sheker, nëse e godet në një khajr, falenderan Allahu në gjellë wa ala. Edhe kjo e mirë për ta. Vaj në esabet hu fitne, e nëse e godet në një fitne, sabër, ban sabër, edhe kjo e mirë për ta. Në cëllën për dy rasteve, ka me humbaj, asë njënën për dy rasteve. Kjo është vepra për rritë Allahu gjellë wa ala. Idh raja'uhu fi aqibatin ma yunalu bihi aunun lahu ala ma yutlab. Madje thot hoxha, fitnë çka e godasin, e shtin me punu ala më shumë për ahiret. Thot elhamdulillah, Allahu pas ka sprovue dhe po don Allahu xhallahu ala me mzit me punu ala për rit Allahu te bareke ve taala. Kështu që është besimtarit. Kështu që është besimtarit. Andaj sahabët kur janë kërcënuar, idh qala lahumun nasu inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum. Kur ju thanë munafikat sahabeve, inna nasu qad jama'u lakum, këtë njerëzit janë mletë kundër juve. Qka thanë sahabot? Apo kjo është eron. Edhe sot njerëzit thonë, këtë janë mletë kundër juve, këtë janë mletë kundër juve, keni kujdes. Kështu ju kanë thanë sahabeve, Allah e ka zbit ajet, inna nasu, këtë njerëzit janë mletë kundër juve. Fezadahum imane, Allah thot ja ushtoj kjo imanu. Fekalu hasbun Allah, e ne mafton neve Allahu, wa ni'mal wakil, dhe sa mbrojt si mirë që është Allahu gjellu ala. E kjo nuk ndodhë vetëse me besimtarë, s'ka mund t'i dikush tjetër me thonë këta. A ka mund t'i kitë dënjojë më mledhë këndër ti dhe ti me thonë, elhamdulillah, kjo me t'ashtu imanin. Po t'ashton imanin me një kusht, me i dit ti sekretet Allahu që i gëzbit Allahu të barëke vë ta'ala në librën e tina, wa zaidun fil gharati lëdhi i jahu jëksid, dhe kjo jashton sinimin.
Dhe kështëja është tonë sinimin. Si që ka thonë disa prej selefit, kur nuk shprovona, dyshoj në rrugën time. Kur nuk shprovona, dyshoj në rrugën time, andaj vebra për rritë Allahu te bareke ve teala është gjithmonë e mirë. Vebra për rritë Allahu te bareke ve teala është gjithmonë e mirë, ndërsa nëse pyetet dhe parashtrohet pyetja, çka kena nevojë na për me ditë gjendjet e njerëzve? Çka kena nevojë na me ditë kërkesat e njerëzve? Çka kena nevojë na me ditë mënyrat se si mendojnë njerëzit? Kena nevojë shumë. Kena nevojë shumë, nga se na jena të urdhnuar me thirr rrugt Allahu xhallahu ala. Allahu xhallahu ala e ka përmendur në librin e tij, Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati. Allahu xhallahu ala ka thënë, thuaj unë tharas për tek Allahu xhallahu ala ala basira. Në larkpamësi. Dhe larkpamësia patjetër është më njoft mënyrën se si funksionon sistemi njeriu. Patjetër më dit vrashtin se është i vrasht dhe mi fol me mënyrën se si kupton ai, dhe të butin me të but, dhe intelektualin me intelektual, dhe atë që e ka inteligjencën më dopt, mi fol me mënyrën çka kupton ai. Dhe kjo është ala basira. Pa tjetër është me njofë natyran e njerëzve. E në vëmeni tebe ani. Edhe unë dhe ajtë që ka vjen pas muhe. Pra daveti nuk bëhot vetë, po bëhot me njerëz bashkë. Daveti bëhot më njërë të organizuma. Ndaj Allahu Gjellë ka thonë ene. I ka thonë bejohën zëmë, thuj une dhe ato shkanë vjen pas muhe. Pra daveti bëhot bashkarisht. Fe subhanallah, Allahu është i pastër. Pra kërejt në frimzimin e mona prej Allahu te bareke ve teala dhe këta çka e bojnë, e bojnë me pastru Allahun xhallahu ala. Wa ma ana min al-mushrikin, do kjo është ajo ndarja prej mushrikëve, nuk janë prej mushrikëve, nuk janë prej të këqijve. Prandaj wa ma ana min al-mushrikin ka e katërta. Pra duhesh mu dallu prej xahilave dhe ata çka urdhon mos me voti. Prandaj ka thënë Shuaibi, wa ma ukhalifukum fi Allah, unë nuk ju kundërshtoj ata ma amurukum. Unë nuk ju kundërshtoj në çata çka ju urdhnoi juve. Nëse unë ju jap një urdhër, unë se vaj çata. Andaj pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë, "Ni banori i xhehenemit kam i mundu krit banorët e zjarrit." Kam i mundu. Ato leçë janë mundim, po në njëri ku të hidhet aty i mundon ala më shumë. Kan më thon, "Çka është ti atë ardhë era që tina?" Hadith ka ardhur. "Çka është ti atë ardhë era që ti i mundon banorët e zjarrit?" Thën kush atë çike? Thoin, "Ky është ai çka na urdhnoi kë për të mirë e vetë gabot xhiat." E na ndaloi kë nga xhiat e vetë gabot xhiat. Allahu na ruaj. A kjo në gjendja keqë. Andaj i pari që ka kallë zjarë i gjenemi me ta, alimun, njani i cili e ka ditë Kur'anin, e ka ditë Kur'anin, dhe u ka mësu tjerëve, dhe vetë se ka punua. Dhe njani i cili ka qenë mujahid fi sabilillah, ka lufturu këtë Allahu xhallahu ala, mirë për e ka godit smundja e vetë pëlqimit dhe mungesa sinceritetit. Andaj Allahu xhallahu ala ka thot, a i thot këm luftu për hirë tane. Allahu xhallahu ala thot, kella, këtë dhepte. Nuk ka që ashtu i të rejt. Ti ki luftuhe me thanë i e tre me kuda diqka prej levdratave. Dhe njani cili e për hitë Allahu Gjellu Ala dhe ka dëshirë aj ku tjetë me zlis me dalu ato. Me dalu dhe me ja përmen. Allahu Gjellu Ala me këto tri endez zjarin e gjenemit. Allahu në lujtë rusim Allahu Gjellu Ala që të me ashtoje kuptimin e libit Allahu të barek e vëtjara. Me ashtoje kuptimin e aditheve të pengameri sallallahu alai sallam. Dhe të me ajapi kuptim dhe hikmet në رُكْتُ اللهُ جَلَّ وَعَلَا وَتَنَاوَى فِي سُكْسَس صَلَّى اللهُ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحَابَتِهِ أَجْمَعِينَ.